qarim të lartë. Edhe antar kryesie, kështu kombëtar, deputet, aktual, që nuk e njohin sjelljet për kryetar, madje janë drejtuar edhe gjykatës. Pra, përveç grupimit të zotit Berisha. Grupimi Zot Berisha po sillen si një parti tjetër, në fakt. Përveç atyre, nuk ka lidhje. Eksakt. Është një subjekt tjetër. Përveç atyre, sigurisht ka çdo kush ka lirinë të vlerësojë, të vendosë, të gjykojë. Kjo nuk e bën as më të mirë as më të keq se çka qenë më parë, por sigurisht çdo njeri është i përgjegjshëm për atë që analizon, për fjalët që thot, për veprimet që mban, dhe pastaj në varësi të saj po raportohet edhe me të tjerë, pjesën tjetër. Kështu që çdo kush është i lirë ta bëj. Rëndësi kjo ka një lloj vlere të brendshme, çdo kush mund mendoj, por vendimet i merr ajo çfarë bën shumatorja e arsyeve dhe individëve. Pra, të lirë të mendojnë si ta duan, por procesi do të ecë përpara, sepse kjo është përcaktuar në vullnetin e mbi 20.000 demokratëve të cilët morën pjesë në procesin e 29 korrigut, dhe kjo është paktyshme tani. E kuptoj, por gjithsesi kjo ndoshta në kuvend nuk do ndihet shumë se numri është më i lartë, po do të ndihet në grupin parlamentar. Në parlamentin e Shqipërisë, ku tashmë duket se ka tre copza të deputetëve. Jo, zbrenda nuk ka tre copza, është Partia Demokratike, dhe pakte në parlament nuk ekziston as rrethemelimi as i grup politik, një grup deputetë, cilët kanë ndërhyrë zotin Berisha, por po të hyjmë copzave në grupin parlamentar të PD secili ka nga një opinion. Dhe në rast se do t'i hyjmë që secili çdo deputet thotë kam copën time në Partinë Demokratike, atëherë copat shkojnë mbi 50. Po kjo nuk është çështje konceptimi të copëve në lidhje me opinionet e ndryshme ose të ngjashme të secili deputet. Nuk mendoj dhe nuk besoj, do më dukej absurditet që një grup deputetësh të pretendojë që kam copën time dhe të krijojë një prapë një nukël tjetër. Janë lirë, është secili lirimi i tij ta bëj këtë gjë. Nuk besoni kë nuk shqetëson. Por nuk besoj fakti që kanë patur një pjesë kolegëve tanë, kanë patur kontestime për procesin e zgjedhjes apo momentin se kur do zgjidhet apo jo organet drejtuese të partisë, nuk i bën automatikisht të as të jenë copë vete, as të shkojnë mbase në grupet e tjera. Po kjo është çështje e vullnetit të tyre. Fakti që mund të kemi patur qëndrime të ndryshme në atë moment. Ata kanë shkuar deri në gjykatë. Kanë mbledhur shumicën si e pretendojnë ata të Këshillit Kombëtar. Jo, në fakt është që ju lutem, ti po ti kthehen as historia, nuk e di sa kohë kemi, po ishte një shumicë dhe një mbledhje Këshillit Kombëtar, cili nuk e pa askush, domethënë, për 45 minuta u deklarua që u bën një mbledhje, pastaj u dëgjuam ca historia nga sektori tjetër i themelimit që na kërkuan ne epi firma. Pra është një histori e cila sa më pak ti ta gërmojmë, aq më mirë është sepse aq më shumë erë vjen. Kështu që le ta harrojmë atë histori vape. Pavarësisht të gjitha këtyre, Partia Demokratike, antarët e saj vendosën, forumet e saj në atë kohë vendosën për hapjen e këtij procesi zgjedhor brenda partisë. Verdikti u dha nga më shumë se 20.000 votues antarë të Partisë Demokratike. Vendimarrja është përshkruar përpara me procese të tjera, reformatimin statutor, ristrukturimin të partisë. Pastaj njerëzit, individët, nëse dominojnë apo jo sedrën, apo nëse për inat të sedrës time, pse diku e thash dhe mendimi im nuk përfaqësoi shumicën, tani un kthehem dhe bëj akte tjera, ri në grup, dal nga grupi. Ky është totalisht vendim personal dhe pa bërë shaka un dua t'ju jap mesazh gjithë atyre miqve dhe kolegëve tan. Në formacionet politike janë formacione vullnetare, aty njeriu mbron ambicien e vet, mbron idenë e vet, por secili nga ata ka investim në historinë politike të Partisë Demokratike dhe në këtë një vjeçare gjys të qëndrojnë të respektojnë investimin e tyre, përderisa nuk është mendimi i tyre, nuk kishte mendim shumice, nuk do të zbatohej, por kjo nuk i bën në mënyrë automatike të mbyllur dyert apo do të ishte fatkeqe që kjo të mbahej si një seder e vrar politike dhe pastaj për të filluar ndarjen apo ndasin. Shumë mendoj ajo histori ka mbaruar, secili është i ftuar të jetë pjesë e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Ti bashkëndojmë lëvizjet e kriterit ton politik, përballë kemi qeverinë e Tiranës, kemi detyrën të përvojësojmë demokratët. Dikujt i doli fjala, dikujt nuk i doli fjala, dikujt një mendim u mor parasysh, pastaj një vendim tjetër u rrëzua. Kto janë çështjet të politike e tillësh, do të kemi të tilla për herë, çështja është mos mbasim fokusin, nuk do të, dhe këtë po e bëj kaq të gjatë
për të dhënë përgjigjen tuaj, pra grupe të tjera. Partia Demokratike nuk ka pjesë ndarë, Partia Demokratike është një. Partia Demokratike është një organizëm i madh, por një organizëm i lirë, se cili vendos të qëndroj, apo qëndroj, vendos të largohet në bazë të bindjeve të veta dhe vlerësimit të vetë të situatës. Mesazhi dhe gjithë takon e ekipatën mendime të ndryshme është që t'i ruajnë mendimet e ndryshme, por të respektojnë vendimin e shumicës, apo të gjithë të tjerëve, dhe t'jenë pjesë e të njëjtës betejë e cilë të cilën e pret për parë. Shumë nuk pres thyerje më, ndarje më, do t'ishte e papkeqe për cilin do personalisht, i cili do ta çonte inatin deri në situata të tilla. Dëmshmi vetëm për ata në këtë rast. Të proceseve të ndaja nuk i dëmton. Ju referuat pak grupimet e zotit Berisha se po vepron si partinë vetë, po nëse i kthehemi një mbledhje të Këshillit Kombëtar që kanë zhvilluar dhe asaj çfarë doli në fakt në media pasi mbledhja ishte e mbyllur, zoti Berisha refuzon të krijojë një subjekt tjetër, por ai thotë se është Partia Demokratike dhe do të jetë Partia Demokratike, do të vazhdojë të jetë Partia Demokratike. Në këto kushte, ku do kemi edhe njoftime që vinë, kemi dy parti demokratike, kemi dy kryetarë të Partisë Demokratike, 2, 4, 6 nën kryetarë të Partisë Demokratike, varësi sa ka njëra, sa ka tjetra. Pra duket se kjo është një përpjekje për Partinë Demokratike do të vazhdoj dhe a mund të vazhdoj ta dëmtoj kjo Partinë Demokratike? Jo, betejë për Partinë Demokratike nuk ka çfarë të vazhdoj. Betejë për Partinë Demokratike ka mbaruar. Partia Demokratike është vetëm një, dhe ligjërisht dhe politikisht dhe nga vipamja e përvajtësimit. Problematikat brenda Partisë Demokratike kanë ekzistuar, ekzistojnë, do të ekzistojnë si brenda çdo organizë politik. Sot ka vetëm një betejë e Partisë Demokratike kundra majorancës dhe një betejë të Partisë Demokratike për të realizuar rotacionin politik. Të gjitha këto histori të brendshme janë mbetje serite fundit, më besoni të fjalë, të një telenovele të luftës civile brenda PD-s. Periudha e cila është duke mbaruar, është në pikat e fundit, është duke mbaruar. Po pra, po mund të zgjasë edhe 2 vjet kjo që prap ndjen pasojat në zgjedhjet e përgjithshme. Sigurisht, unë nuk mohoj pasojat, edhe kjo situata Kukësit është pasojë kësaj lufte civile. Apo dhe kjo që ju tha që refuzohet të shihet në sy, pranohet realiteti dhe secili thotë që kam Partinë Demokratike, çdo deputet, çdo grup deputetësh, kjo është pjesë pasaj e çështje e vlerësimit psikoemocional të këtyre situatave, shfaqje mënyrës se si vendos gjithkusht të sillet kashi Partisë Demokratike, por jo thash betejë e Partinë Demokratike është e zgjidhur. Ka vetëm një Parti Demokratike, të njohur ligjërisht, të njohur dhe në çdo lloj përvojësimi zyrtar të shtetit shqiptar, ajo po krijon forumet e saj, datën 29 votohet për kryetarin, në datën 2 votohet për statutin shtator, më tej do të votohet për Këshillin Kombëtar, për kryesinë e re. Pra kjo është Partia Demokratike. Kushdo sillet në raport me Partinë Demokratike është çështje e tyre. Partia Demokratike ka vetëm një detyrë dhe një mision: të përballet me majorancën dhe të realizojë rotacionin politik në Shqipëri. Kjo është betejë e Partisë Demokratike. Çdo betejë tjetër është betejë personale, të cilat herë përdorin ose herë nuk përdorin Partinë Demokratike. Por pa kam përshtypjen pas një vite gjysmë shumë kushe ka të qartë se për çfarë bëhet e gjitha se si është e gjitha. Ndërsa më pyetët për themelimin, po, themelimi funksionon si një parti tjetër paralele, një parti tjetër, një subjekt tjetër politik. Pra ka kryesi tjetër, ka Këshill Kombëtar tjetër, ka kryetar thotë tjetër, pra ka një organizim tjetër. Sigurisht është realitet. Sigurisht janë demokratë, janë njerëz me të cilët kemi punuar, bashkëpunuar, kemi qenë në krah, por po sillet si një parti tjetër, si një subjekt tjetër politik. Do vendos të regjistrohet me emër të ri, a do t'i bashkojnë LSI-s me emër të ri? Kjo është çështje që vendosin ata. Unë nuk mund të parashikoj të ardhmen këtu. Keqardhje po kam të çdo demokratë, sidomos tek ata poshtë, të cilët e kanë ndier më shumë depresion, dhe nëse vlen, mesazhi do të ishte, shiko, ju partin, çdo demokratë e Shqipërisë, partinë vetë e ka, është Partia Demokratike. Sigurisht gjithkush ka kritika për të bërë, sigurisht gjithkush edhe këtu brenda ka nevojë të ndryshojë, të reformohet, por demokratët e kanë partinë e tyre, dhe është Partia Demokratike. Nuk ka nevojë as për shkutelësia, as për të krijuar fraksione apo grupe tjera brenda PD-s. Faleminderit shumë zoti Çollaku. Faleminderit unë.